Alba shfaq xhelozi hapur në mes të emisionit. Ti shije vajzat e tjera nga fustani, nuk më shije mua. Një nga momentet më të tensionuara dhe emocionale brenda shtëpisë së Big Brother Kosova ndodhi gjatë natës së vitit të ri, kur Alba nuk arriti të fshehë xhelozinë dhe reagoi hapur ndaj Ludos. Situata mori një kthes dramatike kur ajo u shpreh se ndjeja anashkaluar dhe se vëmendja e Ludos ishte e drejtuar tek vajzat e tjera, duke e lënë atë jashtë syrit të tij. Ti shije vajzat e tjera nga fustani, nuk më shije mua, tha Alba me sinqeritet dhe ndjeshmëri, duke treguar ndjenjat e saj të vërteta dhe frustrimin që kishte ndjerë për një kohë. Fjalët e saj u shoqëruan me emocion të dukshëm, ndërsa banorët e tjerë ndoqën momentin me vëmendje, duke kuptuar se kjo nuk ishte një debate strategjike, por një reagim emocional i thellë. Ludo, i befasuar nga hapësira e drejtpërdrejtë që Alba mori për të shprehur xhelozinë, u përpoq të qetësoj situatën. Është e vërtet, ashtu ka ndodhur, tha ai, duke pranuar atë që Alba po thoshte. Ai shtoi gjithashtu, dini çfarë bëni kështu si një çift, duke vënë në dukje tensionin dhe ndërlikimin e marrëdhënieve mes tyre. Ky incident solli një ndërlikim të emocioneve brenda shtëpisë. Banorët e tjerë u përpoqën të ndërhynin me qetësi, por situata ishte e ngarkuar me ndjenja të papërpunuara. Dhe debati mes Albës dhe Ludos u intensifikua. Të gjithë e panë se si një moment festiv, si nata e vitit të ri, mund të shndërrohet në një skenë ku emocionet personale dalin në sipërfaqe dhe tensionet e nënkuptuara nuk mund të mbahen më. Publiku reagoi menjëherë, duke komentuar situatën dhe duke diskutuar në rrjetet sociale për sinqeritetin dhe xhelozinë e Albës. Shumë e përshkruan këtë si një nga momentet më njerëzore dhe reale të këtij sezoni, duke treguar se pavarësisht lojës, ndjenjat e vërteta nuk mund të fshihen. Ky episod është një shembull i qartë se brenda Big Brother Kosova nuk janë vetëm strategjitë dhe lojrat, por edhe ndjenja.